Nga viti në vit, numri nxënësve po shënon në rënje. Sipas Estat, në vitin shkollor 2016-2017, në arsimin para universitar ishin 536.000 nxënës, ndërsa në vitin pasardhës u reduktuan në 520.000. Një vit më parë u regjistruan 502.000 nxënës. Në tre vitet e fundit ka një rënje të numrit të fëmijëve në kopësht, por edhe në arsimin nëntëvjeçar dhe gjimnaze me 34.000 nxënës. Ndërkohë që ky vit shënon rënjen më drastike të numrit të nxënësve, pasi janë rreth 32.000 më pak. Sipas sindikatës së arsimit, ulja e numrit të nxënësve që vjen për shkak të rënjes së lindshmërisë dhe emigracionit sjell edhe mbylljen e vendeve të punës për mësuesit. Për shkak të varfërisë, shumë familje janë shpërngur dhe ne ndihmë në shkolla, çdo vit edhe mes vite fëmijë që emigrojnë, sidomos nga zonat rurale, numri ka rënë në mënyrë drastike që na reflekton edhe tek humbja e vendit punës mësuesve. Të tjera probleme që shoqërojnë këtë vit shkollor janë mungesa e investimeve në shumë institucione arsimore, klasat kolektive, si dhe braktisja e shkollës. Sipas sindikatës së pavarur të arsimit, ky fenomen është më tepër në rritje tek vajzat, sidomos nga klasa e 6 deri në klasën e 9. Kemi braktisë shkollës kryesisht në periferi qyteteve. Është kryesisht për vajzat, sidomos zonat e thella ku shkollat janë larg dhe varfëria është e madhe, ato i angazhojnë edhe në punë të shtëpisë dhe është problematike. Tekstet falas që u trombetuan nga qeveria si një arritje janë një tjetër problem. Pjesa më e madhe e prindërve po detyrohen që t'ua blejnë të reja pasi janë të keq përdorura. Matematika dhe gjuha duhet të ishin të reja, sepse edhe po të jetë i sigurt fëmia ecën mbas nuk fshihet as mirë sa duhet. Ju vetë ja keni bler matematika. Librin e ri, librin e gjuhës dhe të matematikës ja kanë bler të reja. Ndërsa librat e tjera s'ka problem. A librat i keni të përdorur apo i keni marrë të rinj? I kemi marrë të rinj. Po pse? Nga që ajo ishte të mirë të librat, kishte vetëm gjuhën se tjera ti kishte prishur. I mund të përdorëshin të tëra. Nuk ishte nevojë për zëvendësim. Rreth 120.000 nxënës me librat përdorura, për mësuesit nuk janë diçka efikase sepse janë të me shënime në klasat e mëparshme.